Të paktën 51 njerëz mbetën të vrarë si pasojë një sulmi rus ndaj civilëve në rajonin e Harkivit në Ukrainë, njoftuan autoritetet ukrainase. Ministria e Jashtme e Ukrainës njoftoi në rrjetin social X se Rusia qëllimisht dhe në mënyrë barbare sulmoi shënjestra civile, një kafene dhe një dyqan në fshatin Hroza në rrethinën e Kupianskut. Në sulm u vran së paku 51 njerëz, përfshirë një fëmijë, dhe u plagosën 6 të tjerë, njoftoi ministria. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski reagoi për këtë sulm, I cili ndodhi teksa ai udhëtoi për në Granada të Spanjës për të takuar me liderët evropian. Një krim brutal rus, një sulm me raketë në një dyqan të zakonshëm ushqimi, ky është sulmi I qëllimshëm terrorist, deklaroi Zelenski. Guvernatori rajonal I Harkivit Ole Sinchubov deklaroi se ekipet e shpëtimit janë duke punuar në vendin e ngjarjes ku ndodhet edhe një kafene. Nuk u bë e ditur menjëherë nëse sulmi u krye me raketë apo me dron. Ndërkohë, presidenti rus Vladimir Putin deklaroi se ekonomia dhe fuqia ushtarake e Ukrainës do të zgjasnin vetëm një javë nëse ndihma e huaj do të ndalej. Putin I bëri komentet e tij në forumin e klubit të diskutimit Valdai ku konflikti në Ukrainë ishte një nga temat kryesore. Më herët Putin tha se ekonomia ruse do të jetë në gjendje të përballojë shpenzimet ushtarake për konfliktin me Ukrainën.